Në rrugën lokale për në fshatin Kamian, motor skuter pa targa i paregjistruar që e ka drejtuar 27 vjeçari me iniciale BA nga Pallçishti i Poshtëm, ka humbur kontrollin dhe ka dalur nga rruga. Me këtë rast BA ka marrë lëndime në këmbë, ndërsa pas marrjes së ndihmës së parë në Spitalin Klinik të Tetovës, është transferuar dhe mbajtur në klinikat e Shkupit. Është kryer hetim dhe punohet në zbardhjen e plotë të rastit, ndërsa dëmi është llogaritur rreth 10.000 denar. Me këtë dëshmohet se edhe pse policia ka një kohë të gjatë që realizon aksione ndaj motoristëve, por edhe vozicëve të automjeteve tjera që drejtojnë të njëjtat në ndikim të alkoolit. Nga 40 motoristë të kontrolluar, tek 28 prej tyre janë konstatuar 28 lloje të ndryshme të kundërvajtjeve. 14 persona kanë drejtuar pa pajisje mbrojtëse, 7 prej tyre pa leje për vozitje, 6 me regjistrim të skaduar dhe të tjera. Kundërvajtësve u janë shqiptuar 19 flet pagesa, ndërsa 7 menjëherë janë larguar nga komunikacioni. Po ashtu gjatë kontrollit automjeteve tjera, ku janë përfshirë 70 vetura, janë ndaluar 6 vozitës që kanë vozitur në ndikim të alkoolit, të cilët menjëherë janë larguar nga komunikacioni, u janë marrë lejet e vozitjes dhe u janë shqiptuar dënimet, informon policia e Tetovës.